Përshëndetje! Jemi përsëri në sektorin e foljeve, kohë së foljeve dhe formave që merr folja, si dhe përdorimi I tyre. As we are always mentioned, there are 12 English verb tenses, pra kemi 12 kohë të foljeve të anglishtes. Po ju lë pak kohë që t'i shikoni. Ne këto kohë kemi përsëritur pothuajse në çdo pjesë të çdo përshkrim të foljeve. Sot do të merremi me present perfect continuous. Pra, koha, le të themi në ekuivalent në shqip nuk ndodhet, por duhet të jetë koha e pakryer e vazhduar. This tense is used to describe the duration of an action that began in the past and continues into the present. Pra, kjo kohë përdoret për të përshkruar zgjatjen e një veprimi I cili ka filluar në të kaluarën dhe vazhdon edhe në të tashmen. He has been studying grammar for an hour. Pra, ka një orë që po studion gramatikën. She has been cooking all day. She's still studying and she's still cooking. Pra, veprimi ka filluar në të kaluarën, por është duke vazhduar edhe në të tashmen. This tense is also used to describe events that have been in progress recently and are rather temporary. Pra, kjo kohë po ashtu përdoret për të përshkruar ngjarje apo veprime të cilat kanë qenë në progres kohët e fundit dhe janë të përkohshme zakonisht. Kjo kohë formohet duke I shtuar has apo have plus formën been të foljes to be përpara foljes kryesore. Pra, ta shohim me shembuj. She has been living in Greece for the last 2 months. Has plus been plus live dhe ing. Pra, forma ing e foljes kryesore, e cila më parë ka has apo have plus been. Been është e pandryshuar. Ndërsa has merr ndryshimet, folja have, merr të gjitha ndryshimet të cilat nevojitet të ndodhin në veta të ndryshme, pra veta e tretë, numri 1 në këtë rast. Dhe njëherë të shikojmë edhe një shembull tjetër, I cila na qartëson më tepër përdorimin e present perfect continuous tense. She has been living in Taiwan for the last 2 months, but she plans to move soon. She has been living, has been plus live plus ing. Të shikojmë më të detajuar përdorimin e kësaj kohe në gjuhën angleze. Present perfect continuous tense use 1. Pra, përdorimi I parë. Describe the duration of an ongoing action. Për të përshkruar zgjatjen e një veprimi I cili është në vazhdim. We use the past perfect continuous to talk about the duration of an action since it started in the past until the present. Pra, e përdorim kohën present perfect continuous për të folur për zgjatjen e një veprimi që nga fillimi I tij deri në momentin të cilin po flasim. Since this tells us about the length of the action, the phrases for and since are frequently used. Pra, përsa kjo kohë përshkruam zgjatjen apo për zgjatjen e një veprimi, shpesh do të gjejmë foljet, format e for dhe since në fjali. Le të shikojmë me shembuj. The conference has been going on for 3 hours. Pra, for 3 hours has been going on. They have been arguing about the game for the past 2 days. For the past 2 days. I have been vacationing in Ibiza since 90s. Since. What have you kids been doing this summer? Since I graduated, since, I have been looking for a job every day. How long have you been studying English? How long? Pra, shikojmë ndaj folje të kohës apo fjalë të cilat përshkruajnë kohë, gjatë përdorimit të kësaj kohe, dhe vazhdojmë me përdorimin e dytë. Used to describe recently started actions. The present perfect continuous can be used to talk about things that started very recently in the past,
Pra, për të përshkruar veprimet të cilat kanë filluar shumë shpejt në të kaluarën, pra shumë afër me të ardhmen, me të tashmen. The present perfect continuous can be used to talk about things that started very recently in the past. Per shembull, I haven't been going out much these days. Pra, these days, këto ditë, që veprim që ka filluar kohët e fundit. Recently, I've been eating dinner at home. What have you been doing lately? Lately, we've been working on a new project. My back has been bothering me lately. Siç shikoni, kemi përdorimin e shpeshtë të ndajfoljeve të kohës me këtë kohë. Si formohet present perfect continuous? This tense is formed using the auxiliary verb have plus the past participle of the verb be plus the ing form of the main verb. Pra, ne përmendëm dhe më lart se si formohet present perfect continuous. Pra, present perfect continuous formohet duke përdorur foljen ndihmëse have plus pjesoren e foljes be, e cila bëhet been, plus formën ing të foljes kryesore. Present perfect continuous affirmative statements. Pra ta shikojmë në fjali pozitive përdorimin e present perfect continuous. I have been reading. You have been speaking. She, he, it has been cooking. You, we, they have been sleeping. Si që shikoni, në kolonën e mesit, kemi dhe format e shkurtuara të përdorimit të foljes I've, you've, his, she's, it's, you've, we've, they've. Pra, shkurtimi përfshin për emrin, apostrof dhe formën e shkurtuar të foljes have, foljes ndihmëse have. Pra dhe një herë, rendi i fjalëve është i tillë në fjalin pozitive. Për emri, folja ndihmëse have, folja ndihmëse be, pjesorja e saj been, dhe forma ing e foljes kryesore. Pra kemi le të themi dy folje ndihmëse have edhe be, plus foljen kryesore në formën e saj ing. Keni parasysh që ndryshimet të cilat kanë lidhje me veten, i merr folja have, folja e parë ndihmëse have. Le ta shikojmë më të zgjeruar shpjegimin e formimit të kësaj kohe. To form the present perfect continuous, we use have, has, plus the past participle of the verb to be, plus the ing form of the main verb. Pra, për të krijuar kohën present perfect continuous, ne përdorim foljen ndihmëse have apo has, që është në vetën e tretë numër 1, plus pjesoren e kaluar e kryer të foljes to be, që është been, plus formën ing të foljes kryesore. Vini re, mund të përdorni dhe shkurtimet I have I've, you have you've, he has his, she has she's, we have we've, they have they've. To i përmendëm dhe më lart, por përsëritja në këtë rast nuk është e dëmshme. Të shikojmë me shembull. I have been feeling great these days. He's been crying since his girlfriend left him 2 months ago. We've been praying for your recovery. My dog has been barking all morning. The sun has been shining all day. I've been working as a cashier for 2 years. Present perfect continuous negative statements. Pra, fjalit negative duke përdorur present perfect continuous. Le të shikojmë rendin e fjalëve. Për emri, folja ndihmëse have, fjala negative not, apo mohuese siç themi në gjuhën tonë not, folja pjesorja e kaluar e kryer e foljes to be been, dhe folja kryesore, forma ing e foljes kryesore. I have not been reading. You have not been speaking. He, she, it has not been telling. You, we,
they have not been skiing. Dhe njëherë, në kolonën e mesit, shikojmë formën e shkurtuar që mund të përdoret gjatë përdorimit të gjuhës angleze, zakonisht në të folur, përdoren format e shkurtuara. I've, you've, his, she's, it's, you've, we've, they've. Pra dhe njëherë, rendi i fjalëve, subject plus have has plus not plus been plus verb in its ing form. Present perfect continuous negative statements. Ta shikojmë dhe njëherë shpjegimin e kësaj të fundit. Pra, të fjalive negative me present perfect continuous tense. To form the negative, simply add not after have, has. Subject plus have plus not plus been plus ing form of the main verb. We can also use the contractions hasn't, has not, and haven't, have not. Le ta shikojmë me shembull këtë shpjegim. He has not been sleeping well the last 2 months. I have not been eating enough vegetables these days. My boss has not been coming into the office regularly. It hasn't been raining for long. You haven't been studying enough to do well in school. Yes, no questions. Pra, pyetje të cilat marrin përgjigje po ose jo. Have I been reading? Have you been speaking? Has he, she, it been eating? Have you, we, they been telling? Pra, dhe njëherë, rendi I fjalëve është folja ndihmëse have kalon përpara për emrit ose emrit. Have I. Folja ndihmëse be, pra, pjesoria e kryer e saj nuk ndryshon pozicion, po ashtu edhe folja kryesore, pra forma ing e foljes kryesore, nuk ndryshon pozicion. Pra ndryshimet I marrin në rendin e fjalisë I merr vetëm për emri dhe folja ndihmëse have. Have I? Dhe njëherë shpjegimi. To form questions use has, have, plus subject, plus been, plus ing form of the main verb. Let us shikojmë shembuj. Has the baby been sleeping long? Has the baby been sleeping long? Have they been working on the report? Pra have they been working on the report? Has your mother been staying at the beach house? Has your mother, pra she, been staying at the beach house? Have you been feeling better these days? Have e para, por emri I dyti, pjesoria e treta dhe ing form e foljes kryesore e katërta. Have you been keeping to your diet or eating sweets? WH questions. Pra pyetjet me fjalët pyetëse WH. Në këtë rast, që ta keni dhe më të lehtë për ta memorizuar, e gjithë fjalia është një lloj si më parë, pra si pyetje të cilat marrin përgjigje po ose jo, vetëm se në fillim vendoset fjala pyetëse. Pra e para në rend është fjala pyetëse. Who have I been speaking? What have you been reading? Where has he, she, it been sleeping? When have you been crying? Why have we been telling? And how have they been skiing? Dhe njëherë, rendi I fjalëve, pra fjala pyetëse WH, plus have, pra folja ndihmëse have, plus kryefjala, që mund të jetë për emër, grup fjalësh, emër, plus been, plus folja kryesore në formën ing të saj. WH questions. Siç e përmenda më lart, ky është dhe shpjegimi më I detajuar. Notice the word order. The WH question word comes first. Then we have, and then the subject, and the past participle of the verb be, been, and then the ing form of the main verb. Examples.
What have you been doing these days? Where has your daughter been living since she graduated college? Where has your daughter been living? How long have you been playing tennis? How long have you been playing tennis? Why haven't you been answering my calls? Why haven't you been answering? Who has been eating my cookies? Since when has your back been hurting? Since when has your back been hurting?